dhe jo më pësaj të shkosh në një fshat si gëzi që dhe po. Në gjithë këto vrasje që ka ndodhur mes këtyre dy fisteve. Dhe se është pak e çuditshme domthonë, sepse kjo është po kjo policia e cila para dy javësh bëri një aksion, një mega operacion që quhet Tempulli, ku tha se vuri në dispozicion 3000 polic, ngriti helikopterë në ajër. Dhe është pa aftë, të kuptohet, të kapi një grup brenda një territori të caktuar. Ose duhet që komisariati i Rrushenit le themi të shkrihet, se të mund të ketë lidhje të brendshme të krimit të grupeve të fuqishme të zonës, kuptoj, ose duhet ta marrë autoritetin një komisariat tjetër në këtë rast. Po, e kisha pyetja ime ishte në gjithë vrasjet që kanë ndodhur mes dy fisëve deri tani përveç dyshimeve, ka pasur ndonjë autor? Deri tani ajo që dihet është që aty ka një përplasje midis fisëve Reçi dhe Gjini. Një përplasje që supozohet që ka lindur për shkak të prishjes së pazareve të drogës. Edhe në një dosje që ne e kemi publikuar të Salmir Jakut në telefonat që u hapën, telefonat e tij celular, u konstatua domthonjë që ai kishte biseda që lidheshin me drogën. Por tash dhe njëherë këto janë përplasje të cilat pastaj nuk domthonjë ka kaluar në një lloj situate e cila ka dalë jashtë kontrollit. Pra ka arritur deri aty, saqë kemi pasur shpërthime të fuqishme. Ne dim shumë mirë të kura e diçka më poshtë kura e Vasil Shantos në mes të Tiranës, në rastin e prengë gjinit. Pra, ata ka kaluar tashmë, ne themi, teritorin e tyre, teritorin e Rrushenit, dhe po sulmojnë kudo që janë personat për cilat ata kanë... E kuptoj, jo, përveç dyshimeve që janë dy fiset, ka pasur ndonjë përgjegjës në gjithë këtë kalvarin e vrasjeve që të shkoj para drejtësisë? Deri tani nuk ka asnjë person përgjegjës për këto vrasje të kryera midis